Se ne nuk jemi një koalicion kapçat kapsh, që po ta shikoni e ka të shkruar mballë devizën e udhëheqësve. KÇK fiton, Shqipëria humbet. Që nga Luli, i cili lufton të kap një humbje që të jetë një fitore më e madhe sa humbja e herës shkuar. Tek Monika që lufton të mbaj Lulin lidhur për Esap, Saliu dhe Ilirit, që duan të rikapin drejtësin me duar dhe Lulit. Pastaj, agron Duka, që do mbetet në historin e estradave politike shqiptare, si i vetmi kryetar partije pas vitit 1912, i cili nuk e nxori asnjë ditë nga garazhi partinë e tij agrare, cilës ja justifikon emrin vetëm me faktin që ai vet jeton me tagjinë e shupit. Në pritje që Luli ta ribëj pakës ministër bujqësie, me që Agroni, si gjeli agrares, përfaqëson ai shumë pula, zogjë dhe vezë, sa që për kotec i shkon vetëm Ministri i Ushqimit. Fatmir Mediu, që vulën e Partisë Republikane të Sabri Godos, e mban xhep si certifikat besnikrie ndaj pronarëve, por në fakt të vetmen certifikat prone që ai ka arritur të siguroj për ta, është hipoteka e vendit të tij si deputet i përjetshëm në pronën e shqupit. Dashehi, që ka 100 vjetë, që jep djathës frymë liberale të rakis, që fletë më lirëshëm se vetë autori, i cili arsyen më të fort për të vazhduar tjetë deputet, ka kafenin e parlamentit, ku ka kaluar më shumë kohë se të gjitha banakjeret e Marrës Bashku dhe ka zbrazur më shumë whisky, se sa gjithë zona e partizanit pa njohur që shkan kohë e rënjës komunizmë. Vangel Dule, qiria i të drejtave dhe lirive të njerëzit, që në televizor është balli i lartë i minoritetit grek, ndërsa në KÇK në koalicionit është fund shpina e ullët e sekserit qamëris, Tym Idrizi, i doganave, i cili nga në ti, televizorin e ka për luft gjakatare me grekur, ndërsa deputet lëkun e ka për të shqitur vënde plumbash në zyrat e shtetit, paharruar sigurisht, nartë ndokën. I vetëmi profil filozofik në atë grumbullim personajësh, që as humoristi me humorin më të zi, nuk do t'ja servirte një populli duke i shpikur kaqë shumë në numër, se ka dhe tjerë. Nuk mungon për shumë dhe një personalitet që kartë vizitën e ka tronditëse, Gjelal Mziu deputet. Dhe humori pastaj bëhet i zi blos fare-fare, kur këta thonë, na jepni votën që të ndalojmë imigracionin. Pra votoni këta që rinia mosiki në Gjermani, madje që rinia Gjermane të ture drejtë Shqipëris, të bëj qef një alë me tiganin e LSI-s, të arktohet me dashin, e rakis, me pulat dhe vezët e gonit, me sofizmat e nardit, dhe sigurisht, pastaj, të kaloj nga Tymi i Dogana, ku rrinë bashk Idrizi i Çamris dhe Dulja i Greqis. Tari, mund duket shaka, ose mund duket cinike, po mos haroni që në atë koalicion është dhe një Xhafer nga Durrësi, që e bëri diellin simite, dhe tha, po më votuat, unë do ju përmirësoj cilësinë e diellit, apo e keni haruar. Kush haron e pëson, prapë e prapë, thot populli, si që mu t'a pësoj, fjala vjen në një nga ata, si fillim, që sa përmënda, kur Lulin për gjumjen e orës vonë, shpallis listës, t'ja këtë haruar emrin të kompjuter i Komisionin Nishani, po kjo nuk është më për sot. Puna ime dhe biseda jo, ishte një intermezzo, me qënë se gjithë kjo flaka e zemrës përvëluar për emigracionin
ushqehet me benzinën e këtyre dhe meqense këta ofrohen për të kthyer rinin në Shqipëri. Ne nuk i ndryshojmë dot ata dhe as ndryshojmë dot mendjen e kujt ngatron të djathtën